Më shumë se gjysë milioni shqiptar jetojnë me më pak se 22.5 mijë lek në muaj, duke u renditur në kufirin e të qënurit të varfër, të dhënat e Institutit të Statistikave, për të ardhurat dhe nivelin e jetesës, tregojnë se përqindja e rrezikut në Shqipëri është 20.6%, ende larg mesatarës së Bashkimit Evropian. Merre në konsiderat një sër faktorësh. Pa diskutim, merret ajo vlera kalorive të cilët i duhet një individi për të jetuar, e përkthyer në vlerën që kanë këto lloj mallrash në treg dhe jo vetëm, sigurisht që një individ duhet të jetojë në një familje, kështu që merr në konsiderat kushtet e banesës. Pa diskutim që një jetesë dinjitoze na kërkon një televizor me ngjyra, na kërkon një lavatriçe ose na kërkon disa pajisje të tjera në dispozicion, nuk mjaftojmë vetëm kaq, mirë është dhe në fakt treguesit europian tregojnë që një familje kur përcaktohet pikërisht kufiri i rrezikut varfërisë, duhet ketë përfshirë në të edhe një palë pushime. Një shqiptar rrezikon të jetë i varfër nëse ka të ardhurat mujore më pak se 225 mijë lekë në muaj. Bazuar në këto të dhëna, janë pensionistët dhe të papunët më të prekurit, të cilët në 2022-shin u rrezikuan edhe më shumë nga varfëria, por ky fenomen u vure edhe tek të punësuarit, ku 10.5% e tyre u klasifikuan të tillë. Secili nga individët mbi 16 ose mbi 18 vjeç, i cili është i papunë, mund të vetë të regjistrohet në këtë zyra për të kërkuar punë në këtë zyra. Ndaj këto lloj shifrash nuk janë gjithë shifrat e individëve të papunë, por vetëm atyre që kanë trokitur ose janë regjistruar, le të themi kështu në mënyrë ligjore, si të papunë. Ndalur sipas gjinisë janë femrat më të rrezikuara për të qenë të varfëra. 21.1% u rrezikuan në 2022-shin, shifër e cila nga viti në vit vijon të rritet, ndërsa ndalur tek familjet janë ato me më shumë se dy fëmijë më të prekurat, për të cilat rreziku për të qenë i varfër është pak më shumë se paga minimale në vend. Do vërtet ne themi që nuk kemi diferenca në paga vetëm në sektorin publik, por nëse do të shikojmë punëzënien, do shikojmë skemën e punëzënies pasaj dhe tregusit të punëzënies, do shikojmë që gratë kryesisht punojnë në ato sektor të cilët janë më pak paguar. Nëse krahasohemi me rajonin dhe më gjerë, Shqipëria rezulton në vendin e 6 në Europë si më e rrezikuara nga varfëria. Bullgaria regjistron vlerën më të lartë të varfërisë relative me 22.9%, pasuar nga Estonia dhe Letonia, ndërsa vlera me ulët e varfërisë regjistrohet në Çeki me 10.6%.